edhe themi zvarritje në sektor tjerë, në përgjithësi si e vlerëson partia në pushtet raportin që ka pranuar dje Kosova? Raporti është më pozitiv që kena marrë dhe tash të Kosovë. A pas, sidomos pjesa të sundimi ligjit, duhet të më falni përshkak se detajt nuk mund t'i lexoj, sepse më bën shumë i kthyer. Dhe sot shumë herët ne është dashur të dalim nga vendi ku po qëndrojmë dhe nuk kam pas mundësi t'i lexoj gjitha detajet, por me ato që kam mundë të lexoj, ato që kam mundë të përmbledhim. Raporti sidomos të pjesa e luftimit të korrupsionit dhe krimit organizuar shumë pozitiv. Të zgjedhjet lokale e përmendën si një çështje jashtëzakonisht pozitive. Natyrisht që duhet të vazhdojnë reformat në drejtësi dhe të cilat jemi në kontakt me Bashkimin Evropian, me përfaqësues të Bashkimit Evropian, dhe aty duhet të shtojmë përpjekjet tona. Natyrisht që ka mangësi në disa pjesë dhe ato duhet të punojmë, po kjo përfshin deri në qershor, po raporti e përfshin deri në qershor të vitit 2022, ka pas përparim edhe në disa fusha të cilat janë pas kësaj date. Po natyrisht që kjo është një busull për cilën ne do të vazhdojmë të punojmë, për shkak të na tregon që ende kemi punë për të bërë. Natyrisht ne nuk mund t'i bëjmë gjitha shpejt, për shkak se janë reforma dhe në reforma, zakonisht reformat po përveç që sillen pozitivitet në aspektin afat mesëm apo afat gjatë, ka edhe konsekuenca, sidomos në raport me njerëzit ose qytetarët ose të punësuarit ose ata që preken pra nga ato reforma, dhe natyrisht që ka sfida. Po ne jemi subjekt politik që kemi fituar një mandat të fuqishëm, mund të them, me të cilin ne shënojmë të bëjmë këto reforma dhe ta sjellim Kosovën aty ku meriton, pra te proceset eurointegruese, te një shtet evropian ku zbatohet ende dhe ligji. Dhe ja vlen të përmendet që janë përshëndetur veprimet e qeverisë në pjesën veriore të vendit, pra ku është luftuar krimi dhe korrupsioni, krimi organizuar atje, për shkak se ka lulëzuar 23 vite atje. Dhe ka edhe shumë pikat e tjera të cilat ndoshta do t'i përmendim dalë nga dalë në ndonjë emision kur të vi në Kosovë, sepse